Shëndet, zemi Shtevini, kësh edicion i lajmeve orës 16 dhe këto janë titujt kryesor të ditës. Gjendet trupi i recepcionistit të vrarë arrestohen dy punonjësit e Hotel Grecia në Dhërmi ndihmuan pronarin ta fshehet. Mirela Bogdani zgjidhet kryetare e KLP-s, pritet prioritet reforma në drejtësi, bashkëpunim me të gjitha institucionet. Aksion në disa shtete kundër trafikimit të emigrantëve. SPA ka lëshuar 30 masa, 20 arrestuar, me styrë një policë. Shkarkimet në administratë për motive politike e veting në një dekadë i kushtuan buxhetit të shtetit 17 miliard lekë. Vjen zgjedhjet për Parlamentin Europian. Miliona të rinj votojnë për herë të parë të prirur drejt të djathtës ekstreme. Asnjë përparim në negociatat për armë pushim në Gaza, Izraeli godet Rafahun nga ajri dhe toka gjatë natës. Gjendet në vendin e quajtur Proi-G5, trupi i pajet i recepcionistit 31 vjeçar i cili është vrarë nga pronari i hotelit ku punonte në dhërmi. Ndërkohë pas arrestimit të pronarit hotelit, policia ka prangosur edhe dy punonjës të hotelit që kanë ndihmuar 43 vjeçarin të fshitë trupin e të riut pasi e ka qelluar për vdekje atë me armë zjarri në një nga dhomat e hotelit. Gjende e trupi pajeti 31 vjeçarit Eraldo Nevruzi, cili u vra nga pronari hotelit Greqa në Dhërmi, ku punonte si recepcionist. Trupi të riu të gjendë në vendin e quajtur Proi-G5 në zonën midis fshatrave Dhërmi dhe Vuno. 33 vjeçari Daniel Qose dhe David Larti, 30 vjeç, të dy banues në Korç, punojnë të hotelit Greqa në Dhërmi, u arrestuan pasi ndihmuan pronarin e tyre, 43 vjeçarin Geraldo Sheu, të fshite trupin e pajetë 31 vjeçarit. Ata akuzohen për veprën venale e fshehjes ose asgjësimi kufomës kryer në bashkëpunim. Nga hetime dyshohet se pronari i hotelit Geraldo Sheu, pasi e qelloi për vdekje me armë zjarri recepcionistin 31 vjeçar, u ndihmua për të fshehur trupin nga dy punonjësit e hotelit të tij, rrethana që mbeten ende të paqarta. Nga këqyrja e banesës ku qëndronte Sheu në një kasafort në dhomën e gjumit, policia gjeti një fishek armëzjarri me kapsole të goditur që u dërgua në Institutin e Policisë Shkencore për ekzaminim. Po ashtu u morën për ekzaminime të mëtejshme sende dhe mjetet të tjera të cilat dyshohet se janë përdorur në këtë ngjarje. Pronari hoteli, 43 vjeçari Geraldo Sheu, prangos një ditë më parë nga policia në Greqi. Ndaj tij rëndojnë akuzat vrasje me paramendim dhe mbajtje pa leje dhe prodhim i armëve shpërthyese dhe municionit. Policia u vunë në dieni për ngjarjen, pasi 31 vjeçari kishte humbur kontaktet me pronarët e hotelit. Sipas hetimeve, policia ka dyshime se recepcionisti i hotelit është qelluar me armë zjarri të mërkurën në mbrëmje në hotelin ku punonte. Eraldo Nevruzi dyshohet se është qelluar me armë zjarri brenda një dhome hoteli nga 43 vjeçari Gerald Sheu nga Tepelena, por banues në Angli. Dyshohet se viktima dhe autori kanë pasur lidhje kur jetonin në Angli. Dy janë pistat ku policia po heton për ngjarjen, ajo një konflikti të mundshëm banal të çastit apo për fshirjen e aktiviteteve të palishme të trafikut të drogës në Angli. Drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Muhamet Rumbullaku tha se janë drejt përfundimit procedurat për ekstradimin nga Greqia të autorit të vrasjes së Eraldo Nevruzit në Dhërmi. Autori i dyshuar është arrestuar në Korfuz në tentativë për të ikur drejt Anglisë. Së pare më lejoni që të falenderoj strukturat e policisë së shtetit të angazhuara për dokumentimin e zbardhjes së vrasjes së ndodhur në Dhërmi. Në këtë aspekt kemi pasur një koordinim shumë të mirë, qartë falë bashkëpunimit që kemi me partnerët grekë në kuadrin e informacionit të shëmbyra, të marra nga struktura dhe personalet e departamentit të policisë kriminale dhe drejtorisë të ndore të policisë lorë, dhe bashkëpunimit të departamentit të marrëdhënies ndërkombëtare dhe Interpolit për shëmbimin kohë të informacionit me autoritetet greke. Pas shëmbimit të informacionit dhe bërë mundur kapje dhe arrestimi i personit. Jemi në procedurët e ekstradimit shpejt të personit në raport me autorit dyshuar për sa i përket ngjarjes. Kemi dokumentuar me prova ligjore dhe shkencore gjithçka që ka të bëjë me atë mekanizëm. Po shkojmë drejt finalizimit dhe ndarjes së motivit të kryerjes të krimit të rëndë. Tashme ka goditur një grup kriminal që trafikon të emigrant nga vëndet e treta në drejtim të vëndeve të bashkimit Europian. Si pas të dhënave para prake nga SPAK, janë të pak në 30 urdhër arreste me burg që janë vënë në ekzekutim. 20 persona janë arrestuar brënda vëndit në bashkëpunim me SPAK dhe policinë e shtetit. Persona të tjerë këtë dyshuar rezultojnë të arrestuar jashtë vëndit për vepra të tjera penale. Në këtë grup kriminal, rezulton të jenë përfshirë edhe një punojnëse policie. SPAK ka urdhëruar mbi 50 urdhër kontrole në banesa dhe bazat
të ndryshme. Nga hetimet e deritanishme, rezulton se grupi kriminal trafikon të emigrant në rrug toksore drejt Kosovës ose në rrug ajrore me dokumentet falsifikuara drejt vëndeve të bashkimit Europian. Emigrantët paguanin shumat konsiderueshme parash. Shqipria është këthyër në një urkalimi nga emigrantët që synojnë vëndet e bashkimit Europian. Këshilli i lartë i prokurorisë ka zgjedhur me 10 vota pro Mirela Bogdanin si kryetaren e re të KLP-s. Bogdani ishte kandidatja e vetme për të marrë drejtimin institucionit pas largimit të Alfred Ballës. Në platformën e prezentuar përpara këshillit akademike, Bogdani e vuri theksin tek reformimi i sistemit, rritja e kapaciteteve logjistike, si dhe bashkëpunimi me ndërkombëtarët. Zoja Mirela Bogdani zgjidhet kryetari i Këshillit lartë të prokurorisë. Mirela Bogdani zgjidhet në krye të Këshillit të Lartë të Prokurorisë duke pasuar në këtë detyrë Alfred Ballën. Ajo u votua në mënyrë unanime. Akademika Bogdani ishte kandidatja e vetme që garoi për drejtimin e qeverisë së prokurorëve dhe në platformën e prezantuar përpara Këshillit vuri theksin të reformimit të sistemit dhe rritja e kapaciteteve si njerëzore, ashtu dhe logjistike. Besoj fort se reformimi i sistemit gjyqësor në Shqipëri përfshirë edhe ndjekjen penale. Pra prokurorin mund të realizohet i plot vetëm në përmjet përfshirjes, bashkëpunimit dhe koordinimit të punës midis prokurorve dhe juristve profesionist. Synohet që të rrisë nivelin e kapaciteteve njerëzore dhe tekniko-logistike është shumë e rëndësishme në vizionin tim fryma e bashkëpunimit dhe koordinimit me partnerët ndërkombëtarë. Një tjetër çështje e rëndësishme që ceku në platformën e saj lidhej me etikën e prokurorve, ku sipas zonjës Bogdani, zbatimi i rregullores ka hasur në pengesa të shumta. Ndërsa lidhur me çështjet e etikës, ndoshta është momenti që t'i japim një jetësim tjetër të gjitha atyre standardeve, jo vetëm të cilat i kemi ne të parashikuara në ligjin për statusin, por gjithashtu edhe në rregulloren e vlerësimit. Profesoresha e së drejtës tha se do ta drejtojë institucionin me një frymë kolegialiteti, ndërsa theksoi rëndësinë e transparencës së punës së Këshillit. Një fokus tjetër është rritja e transparencës në funksionimin e KLP-s. Bogdani, e cila ka një karrierë të pasur profesionale në fushën e së drejtës, u zgjodh antare e Këshillit të Lartë të Prokurorisë 2 vite më parë. Ajo merr drejtimin e institucionit pas ndërprerjes së mandatit të Alfred Ballës, të cilit në kuadër të procesit të vetingut, kolegji posaçëm i apelimit i hoqi të drejtën për t'u emëruar në institucionet e drejtësisë për një periudhë prej 15 vitesh. Kush është kryetarja e zgjedhur në kryet Këshillit të Lartë të Prokurorisë? Mirela Bogdani ka përfunduar studimet në Fakultetin e Drejtësisë në Universitetin e Tiranës në vitin 2000 dhe më pas kanë ndjekur të gjitha programet e kualifikimit akademik pranë këtij institucioni, si master shkencor në të drejtën publike, master profesional në të drejtën e biznesit, doktoraturë në fushën e administrimit të zgjedhjeve, si dhe titullin profesori asociuar. Nga viti 2019 deri në 2022-shin, Bogdani ka mbajtur detyrën e kryetares Komisionit përhershëm për dhënien e gradës shkencore doktor në Fakultetin e Drejtësisë dhe ka qenë antare e Senatit Akademik të Universitetit të Tiranës. Në eksperiencën profesionale listohen gjithashtu angazhimet të Bogdanit në projekte të asistencës ndërkombëtare të donatorëve si USAID-i, Këshilli i Evropës, Bashkimi Evropian ose UE të tjerë që lidhen me reformimin e sistemit gjyqësor, me shtetin e së drejtës, lirinë e shprehjes dhe mediave dhe çështjeve antikorrupsion. Në 2022-shin Bogdani është zgjedhur antare e KLP-s nga trupa e pedagogëve të fakulteteve të drejtësisë dhe shkolla e magjistraturës. Pas ditën e sotme do të mblidhet Këshilli Bashkiak i Himarës, ku do të votohet për kryetarin e ri të komanduar. Mbledhja, e cila është parashikuar të zhvillohet në orën 16, vjen pasi kryetaria e komanduar e Himarës, Blerina Bala, ka dhënë dorëheqjen për arsye personale. Dy emrat që mund të marrin drejtimin e bashkisë së Himarës janë dy nënkryetarët aktual të bashkisë, Pervin Xhikuria dhe Arshile Bollano. Prej kohësh tashmë Himara nuk po gjen qetësi pasi kryetari i zgjedhur Fredi Beleri ndodhet në burg prej më shumë se një viti, pasi akuzohet për shitberje votash. Pasti është arrestuar edhe kryebashkiaku në detyrë Jorgo Goro, i cili akuzohet për shpërdorim detyre. Dy ditë më parë pas 2 muajsh në detyrë, Blerina Bala ka dhënë dorëheqjen nga ky post për arsye personale, duke futur edhe një herë në krizë Bashkinë e Himarës.
Largimet politike i kushtojnë buxhetit të shtetit 17 miliard lek në një dekadë. Emisioni Veting në News 24 ka zbuluar abuzime me shkarkimet nga puna të punonjësve të administratës për shkak të bindjeve politike. Veting ka trajtuar rastin e Rogozhinës, një bashki që drejtohet nga Edison Memolla, nën hetim nga SPAK. Mosbindja e Mimoza Bidaj, si drejtues e institucionit për vendosje në dispozicion të të dhënave të stafit që ajo drejton, bëri të ndaj saj të nisin një sër lëvizjesh për shkarkimin nga puna, edhe pse ka 39 vite në arsim. Emisioni Veting në News 24 ka trajtuar këtë të njëjtë një prej çështjeve që debatohet prej vitesh dhe ka të bëjë me shkarkimet nga detyra për çështje politike. Në emisionin e sotëm është trajtuar rasti i Rogozhinës, bashki që drejtohet nga Edison Memolla, aktualisht në hetim nga SPAK për blerje votash. Mosbindja e Mimoza Bidajt si drejtues e institucionit për vendosje në dispozicion të të dhënave të stafit që ajo drejtonte, bëri që ndaj saj të nisnin një sër lëvizjesh për të realizuar shkarkimin nga puna, edhe pse ka 39 vite në sistem. 2019 për të qenë drejtuese kam dorëzuar të gjithë bazat materiale, kanë qenë 4 personazhe që kanë firmosur që unë të jem drejtuese të institucionit. Kam 38 vite pune. Ku keni punuar përpara se të ishit drejtoresh? Nga moshë 18 vjeçë e deri sot 57 vjeçë në kopshin i qytetit të Rogozhin. Më ka thirrë kryetari në zyrë, dhe më ka thënë, zonja e shkarkuar dhe kalon drejt edukatore në Lusë Madh. Nuk jam kundër shkarkimit, ka të drejtën e vetë të veprojë si të dojë kryetare, cili do qoftë, por kjo është politike. E kam marrë letrën pa dije se si funksionon. Unë kërkoj të drejtën time të jem edukatore në këtë institucion, nuk kërkoj asnjë gjë tjetër. Janë dy raste për të cilat bashkia e Rogozhinës çoi në shkarkimin e Bidajt. I pari ka të bëjë me një udhëtim të stafit të kopshtit jashtë vendit pa të drejtë rroge dhe së dyti drejtoresha nuk arriti të kthehej në punë në fund të gushtit të kaluar, si pasojë e vonesës së avionit. Rreth 17 miliard lek kanë dalë nga buxheti i shtetit për shkarkimet e padrejta nga puna gjatë dekadës së fundit. Këtë fakt e ka deklaruar Ministria e Ekonomisë dhe Financave përmes përgjigjeve zyrtare për emisionin Veting, që nga viti 2013 deri në vitin 2022 janë gjykuar nga ana e gjykatës apelit administrativ 9566 çështje të tilla. Kryetari i Partisë Liris Ilir Meta ka deklaruar se opozita nuk ka asnjë rrugë tjetër veç se intensifikimi i aksionit të saj përballë qeverisë. Në konferencën për shtyp, Meta tha se proceset e hapura ligjore janë produkti denoncimeve dhe presionit të opozitës. Opozita nuk ka asnjë rrugë tjetër veç se përballjen me qeverinë, thekson kreu i Partisë Liris Ilir Meta. Në konferencën për shtyp, një ditë pas protestës e opozitës në sheshin para parlamentit, Meta theksoi se opozita do të vijojë frontin e saj në përballjen me qeverinë. Opozita nuk ka asnjë rrugë tjetër përveç intensifikimit të aksionit të saj dhe përmes fuqizimit të organizimit të këtij aksioni në të gjitha drejtimet, në përballje me narkoqeverinë, një qeveri që rrënjët i ka vetëm në krim, i ka në trafiqe, edhe i ka edhe në korruptim për fat të keq edhe të shumë ndërkombëtarëve siç është rasti me Gonigalit. Numri 1 i Partisë së Lirisë deklaroi se proceset e hapura janë fruti presioneve dhe denoncimeve të opozitës. Mos harrojmë që gjithë këto procese të hapura, edhe pse me shumë vonesë, edhe pse me shumë selektivitet, kanë qenë vetëm rezultat i presionit të vazhdueshëm, denoncimeve të vazhdueshme të bëra nga ana e opozitës, si për aferën e qenatorëve, si për çështjet e PPP-ve, si për çështjen e PSD-ve, edhe për gjitha çështjet e tjera. Në daljen për mediat këtë të premte, Meta foli për rënjen e eksporteve shqiptare, sipas tij Shqipëria renditet e fundit në rajonin e Ballkanit Perëndimor për eksportet e prodhimeve vendase. Përkeqësimin skandaloz dhe në rritje të treguesve të tregtisë dhe natyrisht të regon një eci drejt humnerës të ekonomisë shqiptare. Antari kryesisë Partisë Demokratike Eno Bozdo u shpreh në një deklaratë për mediat se Shqipëria ka pensionin mesatar më të ulët në Europë. Ai ka përmendur pensionin mesatar për 131 euro në Shqipëri për ballati mesatar europian prej 1294 euro. Pensioni mesatar në Shqipëri është më i ulti në Evropë.
Si pas Eurostat, pensioni mesatar në Shqipëri është 131 euro në muaj, duke renditur gjyshrit, nënat dhe etrit tanë në listën e mjerimit evropian. Mesatarja e vëndeve të bashkimit evropian është 1294 euro në muaj, apo afro 10 herë më lartë se pensioni në Shqipëri. Asgjë nuk ka për të ndryshuar për mirë sa kohë Dirama qeverisë Shqipërinë. Si pas Instat, rrëth 24% e Shqiptarve jetojnë në varfri. Si pas Eurostat, rrëth 75% e Shqiptarve që janë në moshpune rezikojnë varfërinë. Lulzon vetëm ndërtimi në nënkujdesin e veçantë të Diramas që i ka këthyër këtë sektor në lavatricët të parave të krimit organizuar vëndazet huaj. Ministri i Brendshëm Toland Balla ka theksuar rëndësinë e forcimit të luftës kundër armëve pa leje, që sipas tij përbën një kërcënim serioz. Balla ka përmendur aksionin e zhvilluar së fundmi, në të cilin është mundësuar sekuestrimi i mbi 400 armëve pa leje. Ministria e Brendshme në bashkëpunim me prezencën e OSBE-s në Shqipëri organizuan për herë të parë në vendin tonë një demonstrim rajonal të aftësive të qendrave të policisë në zbulimin e narkotikëve dhe armëve të zjarrit. Për ministrin e Brendshëm Toland Balla, siguria përbën prioritet për rajonin dhe armët e paligjshme janë kërcënim për të. Një prej detyrave kryesore të policisë shtetit shqiptar mbetet lufta dhe goditja e përditshme e fenomenit të armëmbajtjes pa leje, të trafiku të armëve. Dhe në këtë kontekst, na duhet të zhvillojmë të gjitha kapacitetet tona, pikëspari ato gjurmuse, dhe përmes edhe përdorimit të qenve të shkojmë dhe të kontrollojmë kudo për të gjetur armët pa leje, të cilat në të gjitha rastet rezultojnë të jenë një prej arsyeve të ngjarjeve të rënda kriminale. Ministri Balla tha se policia shqiptare ka ndërmarrë një aksion të madh kundër armëve të paligjshme, ku janë sekuestruar mbi 400 armë pa leje. Kjo na dëshmon se kemi një shpërndarje dhe një prezencë të madhe të armëve të vogla dhe të lehta tek qytetarët, dhe prandaj është koha që të bashkojmë të gjithë forcat kundër këtij fenomeni, i cili na sjell gjithmonë ngjarje kriminale me pasoja. Veprimtaria zhvilluar këtë të premte në Tiranë është pjesë e projektit Asistencë për Autoritetet Republikës së Shqipërisë për uljen e rrezikut të përhapjes armëve dhe keqpërdorimit të armëve të vogla e të lehta, që zbatohet nga prezenca e OSBE-s me fondet e Bashkimit Evropian, Gjermanisë dhe Francës. Qytetarët holandezë ishin të parët që kanë votuar dje në zgjedhjet për Parlamentin Evropian, por sipas ligjit evropian rezultatet nuk do të dalin derisa të kenë votuar të gjitha vendet e BE-s. Sot radhën për të votuar e ka Irlanda dhe Republika Çeke, ndërsa pjesa tjetër e BE-s voton gjatë fundjavës. Qytetarët holandezë ishin të parë që votuan në zgjedhjet për Parlamentin Evropian dhe exit pollet flasin për një gardë të ngushtë mes një aleancë të majtë të gjelbër dhe partisë populistit anti-islamik Geert Wilders. Edhe pse aleanca e laburistëve të gjelbër është e vendosur të marrë më shumë vende në Parlamentin Evropian, sipas exit polleve, Partia e Lirisë së zotit Wilders është në rrugën e duhur për të siguruar shumë vende në PE. Sipas ligjit evropian, rezultatet përfundimtare nuk publikohen deri të dielën vonë në mbrëmje, derisa çdo vend të ketë votuar. Ditën e sotme, radhën për të votuar e ka Irlanda dhe Republika Çeke, ndërsa pjesa tjetër e BE-s voton gjatë fundjavës. Parlamenti ardhshëm evropian do të ketë 720 vende, ku secili antar do të ketë vende në proporcion me popullsinë e tij. Gjermania do të ketë 96, Franca 81 dhe Italia 76, ndërsa Holanda 31 vende. Janë miliona të rinj që votojnë për herë të parë në zgjedhjet për Parlamentin Evropian, pasi në shumë vende mosha e votimit është ulur në 16 vjeç. Sipas sondazheve, djathta dhe partitë të djathtës ekstreme mund të marrin shumë mbështetje nga votuesit e rinj, mes shqetësimeve për të ardhmen e tyre. Ndërsa qytetarët evropian shkojnë drejt qendrave të votimit në 4 ditë zgjedhje në 27 vende të bllokut për të zgjedhur një parlament të ri evropian,
miliona të rinj do të votojnë për herë të parë. Në disa vende mosha e votimit është ulur në 16 vjeç, kështu që të miturit në Belgjikë, Gjermani, Austri, Greqi dhe Malt do të mund të japin votën e tyre në këto zgjedhje. Është një mundësi shumë e madhe për ne sepse na jep një zë që nuk e kemi pasur kur më parë, thot një studente 17 vjeçare nga Belgjika. Unë mendoj se Europa duhet të rritet dhe të jetë më e fortë. Ne nuk mund të mbështetemi gjithmonë tek NATO, thot një tjetër i intervistuar nga rrjeti britanik BBC. Për shumë të rinj këto zgjedhje europiane janë njerëz zakonisht të rëndësishme kur bëhet fjalë për sigurinë. Ata u rritën duke u thënë se Europa ishte e sigurt, por në dy vitet e fundit kjo bindje është zbehur. Në zgjedhjet europiane të 2019-s të rinjt dolën në numër rekord, votat e tyre shkuan në masë dërmuese për partitë e gjelbra, që mbrojnë politika të forta klimatike. Në ato kohë ajo u shpall si një val e gjelbër, nëse sondazhet e rezultojnë të sakta, një numër i paprecedent votuesi shtërinj po mendojnë të hedhin votat e tyre për partitë së djathtës dhe ekstremit të djathtë, shumë prej të cilave janë gjërësisht euroskeptike. Gjithçka që vjen nga e djathta po demonizohet, thot një 25 vjeçar nga Hungaria, por ne në fakt mund të zgjidhim çështje që e majta u përpoq të zgjidhte dhe dështoi. Çështje për të cilat interesohen të rinjtë europian natyrisht ndryshojnë, por ky është një brez që u rri gjatë pandemisë së COVID-19 dhe tani ndihet i shqetësuar në fronte të shumta: lufta në Europë, ndryshimet klimatike, një treg i pasigurt i punës dhe mungesa e strehimit të përballueshëm. Ne nuk jemi ekstremist, ne jemi thjesht të zemruar, shpjegon Lazar Potrebić, një 25 vjeçar hungarez. Ai dhe shumë nga bashkëmoshatarët e tij janë të shqetësuar për të ardhmen dhe mendojnë se partitë më tradicionale nuk po i dëgjojnë shqetësimet e tyre. Migrimi është një tjetër çështje që i shtyn votuesit e rinj drejt të djathtës. Vitin e kaluar rreth 380.000 njerëz kaluan ilegalisht kufit e BE-s, numri më i lartë që nga viti 2016. Qëndrimi BE-s ndaj emigracionit ka qenë shumë i butë, beson Giorgio, një italian 28 vjeçar. Ai do të votojë për vëllezrit e Italisë, Giorgia Melonit. Ai mendon se BE-ja duhet të ketë një politikë emigracioni më të ngjashme me ato të Hungarisë, Slovakisë dhe Polonisë, të cilat të gjitha kanë sfiduar paktin e ri të emigracionit të BE-s, i cili u jep vendeve kundërshtare të drejtën të paguajnë në vend që të marrin të ardhur të rinj. Bëjmë tani një shkëputje publicitare, kthehemi pas pak. Rikthehemi bashk. Ditën e dielë në Bruksel mbahen edhe zgjedhjet për parlamentin e kryeqytetit. Mes kandidatëve është edhe një shqiptar i cili kandidon për ekstremistët e djathtë që njihen për qasjen e tyre kundër emigracionit. Eugene Gjoni është një emigrant shqiptar në Belgjikë që kandidon për ekstremin e djathtë në parlamentin e Brukselit. Ndonë se qasja ekstremit të djathtë për emigrantët nuk është mikpritëse. Shqiptari nga Laçi ka arritur të thyej tabut dhe të jetë pjesë e listës në vaz. Ç'ne një shqiptar i cili kandidon për një parti e cila është konservatore dhe ka një qasje të veçantë për emigrantët. Ne shumë herë shohim në Ballkanin Perëndimor që partitë e djathta krijojnë probleme që nuk pranojnë emigrantët ose refugjatët, më mirë themi kështu. Personalisht besoj që problemi fillon nga burimi. Pse dikush duhet të ikë nga vendi i vet? Aty duhet shifet problemi edhe aty duhet shifet si të zgjidhet ky problem. Edhe partitë e djathta, sidomos partia ime NVA, mundojnë të investojë e ka të paktën programin e vet që të investojë ke zgjidhje e problemit në vend burim. Eugene dëshiron që eksperiencën me emigrantët në Belgjikë ta sjellë edhe në Shqipëri. Unë dy herë emigrant, prandaj jam futur ke kjo parti që shoh se si mund edhe unë një ditë, nëse kthehem në Shqipëri edhe që dua të kthehem në Shqipëri, se si mund të shoh të ndihmoj vendin tim me sistemin që këta kanë kriju edhe po zhvillojnë çdo ditë për Flandrën, për njerëzit e tyre, për kulturën e tyre, për ekonominë e tyre, industrinë e tyre, edhe mirëqenien e tyre. Zgjedhjet për parlamentin e Brukselit janë në të njëjtën ditë me zgjedhjet e parlamentit evropian, për të cilat Eugene jep parashikimin e tij. Shanset janë pak më të vështira nëse mund të them të vërtetën, se është hera e parë. Këtu jam asociuar edhe ju prej 5 viteve antar i partisë, jam kryetar dege, kryetar i NIE. Jam në një vend shumë të mirë për herë të parë brenda listës, po prapë është një parlament i vogël,
ne jemi gjithmonë minoriteti brenda Brukselit si parti flamane. Kështu që bëjmë të pamundurën, po shpresojmë nëse jo këtë herë, herën tjetër. Këtë parashikim Eugene e mbështet në logjikën se partitë e majta janë fokusuar te tranzicioni ekonomik. Gjithmonë partitë e qendrës djathtës janë kanë qenë pak të afërt me të majtën, kur e majtë ka pas dominuar brenda Parlamentit Evropian edhe këto janë munduar me mbajtë ekuilibrin. Tashti kur ekuilibra kthehet në ekstrem djathtën ose edhe të djathtën, besoj që ekuilibrat e politikës edhe vendimarrjes, edhe politikën e vendimarrjes ndryshojnë në këtë aspekt. Kështu që besoj që edhe politika e Bashkimit Evropian për 4 vitet e ardhme, edhe nëse fitojnë edhe një mandat të dytë, do ketë një ndryshim totalisht nga çfarë kemi pa deri sot. Fati i Eugene-it vendoset të dielën nga qytetarët e Brukselit, të cilët do të hedhin në kutitë e votimit, përveç votës për parlamentin e tyre, edhe atë për Europianin, ku Belgjika ka 25 vende. Zelenski e krahason Putinin me Hitlerin në fjalimin në parlamentin francez. Hitleri ka kaluar disa vije të kuqe, Putin bën të njëjtin gjë, ka theksuar Zelenski në një fjalim që është përshëndetur me entuziazëm nga Asambleja Kombëtare Franceze. Faleminderit Francë, jeni pranë nesh, duke mbrojtur jetën, tha ai në frëngjisht. 23 mars 2022, moins d'un mois après l'invasion russe. Presidenti i Ukrainës, Volodymyr Zelenski, tërhoqi paralele midis luftës së dytë botërore dhe betejës së vendit të tij kundër Rusisë në një fjalim përpara ligjvënësve francez në Paris, këtë të premte. Hitleri kaloi disa vije të kuqe. Putin bën të njëjtën gjë, tha ai, duke shtuar se ukrainasit ishin trashëgimtar të luftëtarëve aleat nga lufta e dytë botërore. Faleminderit Francë që jeni pranë nesh duke mbrojtur jetën, tha ai në frëngjisht. Të njëjtën presidenti francez Emmanuel Macron njoftoi se Parisi dhe Kievi do të nënshkruajnë një marrëveshje që Franca të furnizojë Ukrainën me avion luftarak Mirage. Fjalimi i Zelenskit u përshëndet me entuziazëm nga Asambleja Kombëtare Franceze me ligjvënësi që Eduard Rokitën atë. Presidenti i Shteteve të Bashkuara Joe Biden është takuar në Paris me presidentin e Ukrainës Volodymyr Zelenski, ku ka njoftuar një paketë të rendime ushtarake prej 222 milion dollarësh për Kievin. Zoti Biden i ka kërkuar për herë të parë publikisht falje Ukrainës për vonesën prej disa muajsh të ndihmës ushtarake amerikane, që i ka dhënë mundësi Rusisë të shënonte përparim në fush betejë, ndërsa presidenti i Ukrainës ka përthirrje për mbështetje dypartiake ndaj Shteteve të Bashkuara, njësoj si gjatë luftës së dytë botërore. Paketa e re e ndihmës ushtarake prej 225 milion dollarësh e Shteteve të Bashkuara për Kievin përfshin municion për sistemin e artilerisë raketore me lëvizshmëri të shpejtë ose HIMARS, sisteme mortajesh dhe sasi të mëdha predhash artillerie. Presidentët Biden dhe Zelenski morën pjesë në ceremonitë për 80 vjetorin e zbarkimit të aleatëve në Europë, në Normandi, në Francën Veriore, së bashku me udhëheqësit europian që kanë mbështetur përpjekjet e Kievit në luftë. Pas një shenjë përparimi në përpjekjet e ndërmjetësve për të arritur një armpushim në luftën e Gazës, forcat izraelite kanë goditur Rafahun nga ari dhe toka gjatë natës, ndërsa tanket janë përpjekur të përparonin në perëndim, kanë theksuar banorët për Reuters. Betejat e ashpra me armë janë zhvilluar gjithashtu midis trupave izraelite dhe luftëtarëve palestinez të udhëhequr nga Hamasi. Pas një shenjë përparimi në përpjekjet e ndërmjetësve për të arritur një armpushim në luftën në Gaza, forcat izraelite goditën Rafahun nga ajri dhe toka gjatë natës, ndërsa tanket u përpoqën të përparonin më në perëndim, thanë banorët për Reuters. Betejat e ashpra me armë u zhvilluan gjithashtu mes trupave izraelite dhe luftëtarëve palestinez të udhëhequr nga Hamasi. Banorët thanë se ushtarët izraelitë që kanë marrë kontrollin përgjatë vijës kufitare me Egjiptin bën disa bastisje drejt perëndimit dhe qendrës së qytetit jugor, duke plagosur disa banorë që ishin bllokuar brenda shtëpive të tyre. Unë mendoj se forcat izraelite po përpiqen të arrijnë në zonën e plazhit të Rafah. Bastisjet dhe bombardimet gjatë natës ishin taktike, tha një palestinez për Reuters. Ishte një nga netët më të këqija, disa njerëz u plagosën brenda shtëpive të tyre, përpara se të evakuoheshin këtë mëngjes, tha i për Reuters. Forcat izraelite kanë operuar gjithashtu brenda kampit Al Burej në rripin e Gazës qendrore në terren. Sipas Reuters, krahët e armatosur të Hamasit, Xhihadit Islamik dhe grupeve të tjera më të vogla raportuan se luftëtarët e tyre kryen sulme kundër forcave izraelite
në disa zona në Gazën qendrore dhe jugore. Armila Kresniqi zgjidhet nën kryetare e platformës europiane të enteve regulatore, kryetarja e AMS ka fituar përballë kandidatës britanike dhe për herë të parë Shqipëria arrin në nivele të tilla drejtuese. Armela Kresniqi zgjidhet nën kryetare e platformës europiane të enteve regulatore në mbledhje në Rotterdam të Holandës. Kresniqi mori mbështetjen e shumicës së 52 autoriteteve anëtare. Me 28 vota pro Kresniqit kundrejt 21 votave të dhëna për kandidatën britanike Shevan Walsh, kryetarja AMAS është zgjedhur për të qenë një nga nën kryetarët e kësaj platforme dhe për herë të parë Shqipëria arrin në nivele të tilla drejtuese. Jam vërtet e nderuar për besimin që mu dha. Shqipëria është një vend i vogël, por kjo nuk ka të bëjë fare me përmasat e saj. Votën e sotme do ta shihni në përkushtimin tim personal, energjinë dhe kontributin tim të plot gjatë ushtrimit të kësaj detyre. Platforma Europiane e Enteve Regulatore përbëhet nga 56 autoritete anëtare nga 47 vende të Europës, 27 vende anëtare të BE-s dhe Mbretëria e Bashkuar. Autoritetet e vendeve që aderojnë antarësimin në Bashkimin Europian, ku bën pjesë edhe Shqipëria. Valencia është destinacioni më i ri në listën e linjave që aeroporti ndërkombëtar i Tiranës ofron si mundësi për udhëtarët. Në 6 qershor është nisur fluturimi i parë drejt këtij qyteti fantastik të Spanjës, Valencia, përmes linjës aerore low cost Wizz Air. Aeroporti ndërkombëtar i Tiranës është kthyer në epiqendrën e aviacionit të Ballkanit Perëndimor, duke ofruar për herë më shumë lidhje të Tiranës me qytete botërore. Valencia është destinacioni më i ri në listën e linjave që aeroporti ndërkombëtar i Tiranës ofron si mundësi për udhëtarët. Ditën e djeshme nisi edhe fluturimi i parë drejt këtij qyteti fantastik të Spanjës. Ky destinacion ofrohet përmes linjës ajrore low cost Wizz Air, duke e kthyer tashmë aeroportin ndërkombëtar të Tiranës në epiqendrën e aviacionit të Ballkanit Perëndimor, duke ofruar për herë më shumë lidhje të Tiranës me qytete botërore. Gjatë ceremonisë prurruese të linjës Tiranë-Valencia në aeroportin ndërkombëtar të Tiranës, drejtori operacional i aeroportit u shpreh entuziazëm për këtë linjë të re. It's another good day for Tirana International Airport. Një tjetër ditë e rëndësishme për aeroportin e Tiranës që nis të tjera fluturime direkte. Tashmë Wizz Air lidh Shqipërinë me një tjetër destinacion në Spanjë, Valencian, pas Sevillas, Madridit dhe shumë të tjera. Më rëndësishmja është që ne po vazhdojmë të rritemi. Objektivi ynë është që këtë vit të presim mbi 9 milion pasagjer, duke e bërë aeroportin e Tiranës me rritjen më të madhe në Ballkanin Perëndimor. Wizz Air është një partner i rëndësishëm i ynë si operatori ajror më i madh në TIA. Kjo nisje e re e kësaj linje u prit me entuziazëm nga udhëtarët, të cilët u bën pjesë e ceremonisë dhe dhuratave të ofruara për 10 udhëtarët e parë sipas një sorteu. Nën menaxhimin e Kastrati Group, aeroporti ndërkombëtar i Tiranës po zgjeron me shpejtësi rrjetin e fluturimeve, duke lidhur kryeqytetin shqiptar me njësër destinacionesh të reja në mbarbotën. Me anë të planifikimit strategjik dhe investimeve të vazhdueshme, zhvillimi i aeroportit po forcon pozicionin e Shqipërisë si një qendër kryesore në rajon. Mirë, shkojmë tani drejt për së drejti me kryetarin e Partisë Socialiste për Tiranën, zotin Veliaj, në njësi numër 2, duke shpërndarë certifikata mirë njohë. Le ta bëj këtë dhe le të kontrollohet kushdo që le themi merret me këto punë. Ne jemi njerëz të politikës. Detyra jo numër 1 është të kemi një premtim, të kemi një vizion, ta mbajmë atë premtim dhe ta implementojmë atë vizion. Ndaj dhe sot jam krenar për çfarë kemi bërë për njësinë tonë, edhe sot nuk mund të ishte më i madh kontrasti. Ndërkohë dëgjon kontrastin e atyre që doqën goma në parlament, doqën goma për para bashkisë, u rikthye prapë epoka e Astirit. Ti mendon që pasi rrifen her pas here do ndryshojnë taktik? Jo, din vetëm një stil. Shaj, shpif, hidh balt, digj, rrifu, ziu me policinë, digj goma. Ajo historia goma nuk është e pakuptueshme. Shikoja sot turistët tek xhamia e madhe, që mezi presim të hapet.
edhe tani që po afrohet Bajram i vogël dhe ti shikon se si në mes të turistëve insistojnë që Shqipëria të njihet për djegjen e gomave, e të njihet për zjarrin e për flakën. Ti shikon se si bashkia që është një monument i mbrojtur, gjasme nën Suazën e mbrojtjes teatrit, një monument që është i mbrojtur, që ka qenë aty dhe në kohën e atij regjimi, që ka qenë dhe në kohën e Tomor Malasit, që me qira fjala ne nuk nderojmë vetëm socialistët, ne nderojmë dhe demokratët e ndershëm, dhe ata që i kanë shërbyer qytetit pa dallim bindesh partiake. Dhe kur ti shikon se si ca njerëz e urrejnë konceptin e qytetit, konceptin e njerëzve që bëhen bashkë, që mblidhen në një shesh, që shkojnë në një pazar, që mblidhen në një obor shkolle, që mundohen që çdo ditë fuqinë që ju jep vota ta transformojnë në realitete të ndryshuara, dhe ti shikon se si këta njerëz nuk njohin gjë tjetër, vetë se prish, shkatro, bloko. Ndaj, unë e regjistrova atë që the, që ne do dalim 1000 vota më shumë herën tjetër, se e kemi çështje pasioni, jo çështje inati. Ndaj dhe për këtë çështje pasioni, unë dua vërtet t'ju falenderoj sot. Edhe t'ju jem mirënjohës, sidomos atyre që kanë kaluar ato vite të vështira, vite ku këta që digjnin goma, digjnin njerëz. Këta që sot na rrëmbejnë ditën e punës, rrëmbejnin jetë njerëzish. Ne patëm mundësinë që të nderojmë me një emër në qytetin e Tiranës, një rrugë të rëndësishme, Remzi Hoxha. Remzi Hoxha ishte një patriot jashtëzakonshëm. Remzi Hoxha ishte në Shqipëri, se mendoj që Shqipëria ishte vend i sigurt. Se mendoj që Shqipëria mëm ishte një vend që strezikoi jeta. Se mendoj që aktiviteti i tij patriotik për UÇK-n dhe për çlirimin e Kosovës do të ishte Prandaj është e bukur Tirana, se cili dyst në qep vet, bën qa doj, vetëm ta ketë zemrën plot me dashuri dhe të bëj ëndrat e veta realitet. Kjo është diferencë. Dhe Remzi Hoxha një ditë u zhduk nga qyteti. Dikush më tha, o kryetar, po pse kërkove ndjesë, se nuk është se e drejton dhe Shqipërinë Partia Socialiste, apo ishte punë e bashkisë. I thash, kërkova ndjesë, sepse dikush duhet marrë përgjegjësi që në qytetin tonë u zhdukën njerëz nga shiku i Saliut, nga shiku i Gazidedes dhe shiku i atyre që ju shmangën drejtësisë. Sot ne na akuzojnë pse jemi gati të bashkëpunojmë me drejtësinë në çdo kërkesë të drejtësisë. Atëherë njerëzit vriteshin pa gjyq, rrëmbeshin nga rrugët e këtij qyteti. Kështu që jo vetëm ndjes në emër të një institucioni si Bashkia e Tiranës që dikush para se ne të merreshim me këtë punë u zhduk nga qyteti, por dhe një kujtes për të mos harruar kur, për të respektuar njerëzit, qoftë edhe ata djathtë, siç ishte rasti i kryetarit të parë të bashkisë, Tomor Malasit, mbas ardhjes së demokracisë, por edhe për të kujtuar ata që kanë pasur histori të dhimbshme në qytetin tonë, siç ishte historia Remzi Hoxhës. Sot e kam zemrën plot kur vjen puna tek mënyra se si i shohim njerëzit të sy, edhe se shikojmë se si kemi ndryshuar gjithë to realitete. Sot piramida e Tiranës ka fituar zyrtarisht çmimin më të madh të arkitekturës në gjithë Europën Jugendore, Grand Prix në Ljubljanë, si transformimi arkitekturor më unik në vitin e fundit në gjithë rajonin tonë. Imagjinoni, prej shumë kohësh, vitet 90, vitet 2000, ne njihshim si të fundit në Ballkan. Sot në fakt nuk kalon një ditë ku o kemi një rekord të turizmit, o kemi një çmim të arkitekturës, kemi garën me makina, nuk po na dalin sheshet e reja dhe hapësirat në qytet dhe jemi në situatë ku duhet më fut mik për gjithë hotel në Tiranë. Me gjithë se janë ndërtuar pa fund hotelet e tjera që do të vinë. Ndaj dhe besoj fort që nëse mbajmë këtë mesazh, nëse mbajmë këtë skuadër, nëse mbajmë këtë familje fort, ne do të kemi vërtet një vit të jashtëzakonshëm elektoral. Ndaj dhe ju uroj gjithëve gëzuar 33 vjetorin e Partisë Socialiste, gëzuar 33 vite plot me punë, por le të mos harrojmë ato ditët e vështira që ju përmenda, ku shumë nga ata që do të nderojmë sot i kanë shërbyer kësaj partie kur ishim në pushtet. Sot është mogollaj, sot mund t'i bësh një dis të injorosh ata që djegin goma dhe përshtyjnë rrugëve, sepse jemi të fortë. Kemi besimin e njerëzve dhe kemi mundësi të tregojmë gjithë realitetet transformuara. Po atëre ka qenë e vështirë. Atëre ti promovoheshe dhe bëje karrierë, po të kishe rrëmbyer një socialist, po të kishe rrahur një socialist, po të kishe goditur një socialist. Dhe nuk i kemi harruar ato ditë. Ndaj dhe një respekt jashtëzakonshëm për gjithë ata që në ditët më të vështira e mbajtën familjen tonë të fortë, bashkë, optimiste për të mbritur tek kjo ditë ku jemi fitimtar edhe ku mund të ecim përpara. Sigurisht që ka shumë punë ende për të bërë. Edhe besoj që e kemi ngritë stekën aq lart sa që mbaroi një projekt, sa mbaruan projektin këtu në datë 1 qershor, shumica po thoshin Lali tani çka kemi tjetër.
Edhe dua t'ju kujtoj njerëzve që nuk është zana e malit që vjen dhe i bën këto gjërat. Është një forcë që quhet Partia Socialiste, që bën shkollën Kosova, shkollën Bashkim Fino, piramidën, stadiumin, sheshin Skënderbej, pazarin e ri, baletin, liceun, këtë hapësirë, kështu që nuk është zana e malit. Është një forcë politike, një grupim vullnetar njerëzish, idealist, pasionant, të aftë, energjik, të mençur dhe që duan këtë vend dhe që çdo ditë lën nga një shenjë për ta bërë Shqipërinë, të sidomos Tiranën tonë, edhe më të mirë. Ndërkohë, nëse do mbashkoheni, dua shumë që t'i ftoj një nga një, dua të vi gjithë skuadra e leadershipit tonë këtu përpara, që t'i presim gjithë bashkë, do lexoj emrat, po e bëj unë atë moderatorin sot. Megjithatë, dua shumë që të gjithë t'i përqafojmë kolegët tanë dhe miqtë tanë, hajde dhe Megi, hajde dhe Andi, këtej për simetri. Kështu që dua ta filloj me zonjën për cilën kam vënë kollaren sot, që është Naja Qesari, një nga figurat emblematike të Partisë Socialiste që si dy, antare aktive në çdo sfidë, kryetare ose 17-15, me rezultate të shkëlqyera dhe një kampione e denjë për Champions League. Naja, na u bashkë. Japim duart rrokitit fort, Najas. A do na thuash një batutë tash se do të thuash një batutë? Mos thuaj që t'ikën llafe tani. Jo. Bravo! Llafet ja. Mirë keni ndjekur zotin Veliaj, duke shpërndarë certifikata mirënjohje në njësi numër 2 në kryeqytet, bëjmë një tjetër shkëputje publicitare tani, kthehemi pas pak me të ftuarin e ditës në rubrikën Opinion.